Përpos opozitës për punën e kryetarit kanë folur edhe qytetarët e kësaj komune. Disa nga ta ishin të kënaqur me ato që janë arritur në këtë komunë nga qeverisja e PDK-s, derisa kishte edhe prej atyre që nuk ishin të kënaqur. Ata ankoheshin për rrugë, për kanalizim e çështje të tjera. Shefqet Kamberi, qytetar nga fshati Jashanic, thot se nuk është i kënaqur me punën që është bërë nga qeverisja e Sokol Bashotës. Ai thot se në fshatin e tij që 16 vite rruga nuk është rregulluar, edhe pse kanë bërë kërkesa të vazhdueshme në komunë. Po s'mund të them edhe aq si jemi të kënaqur, sepse në fshat kemi mjaft probleme, të cilat si rrugë të parë në fshatin Jashanic jemi në një rrugë katastrofë, ku tash 16 vite u kry lufta. Fëmia jonë është një rreshtje që të ketë nuk mundet më shumë shkollë, duhet me qumë makina, me kalun shumë në rrugën është prej ujtë ose prej gropa, balë të katastrofë është, një gjendje katastrofe. Kërkisa kështu kemi bon vazhdimisht, gjithë herë nga kanë thonë po që të vetë, edhe shkune dhe 16 vjetë e kur një herë nuk realizu. Ka probleme, papunësimi është numër një, një shanicë, shumë papunë ka. Ka shumë probleme, cilat smojnë në ashtë adhe tash më të kujtej, në të momente, po ka shumë probleme. Kurse Mark Gojani deklaron se qeverisja aktuale ka punuar mjaft, por se problem për të paraqesin ujrat e zeza. Kryetari është shumë i mirë, ka punu që ata shaka mujtë me punu. Qëka konkretisht ka punu? Po qëre, unë e zdi me ti njëhe, se jem plek, po ka punu që qëka ka pas hallin e vetë ka punu. Për pensionistat, kursion e kanë rritë pak, pensionit kursen s'kanë rritë. Po në qërë, ta shënë rrugë për me këqyrë, kjo rruga si shkon për i klinë për Gjerakot, se unë e ofërës Lakuqani, një 4 km për i unë, likë shkanë punu. Probleme me ujë s'kem, e kem ujë selëcin, ujë kem. Po probleme tjera në shatin e juja kene? Po kem kanalizim, këto kanalizimet zezat së ne kanë nërësh, këto ju, si kanë nërësh, unë hish, as pak. E që është punuar mjaft e thot edhe Shaban Krasniqi. Si pas ti, i vetmi problem është që nuk ka mjaft aktivitete për të rinë. Për këtë është punu mjaft e ushëm. Shumë mirë ka punu në kryetari komunën Sokol Bashota, gjitha janë regullë, dhe aktivitetit të rinis nuk janë bashkë. A ditë pletsune, po mirët. Po qëka konkretisht është punuar? Po janë punu, shikët, të lumet janë punu e sola është ndërtu e ujtë, nejset këtë gjitha. Ndërsa Pashk Palushi deklaron se në komunën e tyre çdo gjë është në rregull. Ai përmend rregullimin e rrugëve duke thënë se është rregulluar edhe çështja e ujit. Me punën e kryetarit jam shumë të kënaqshëm. Arsye pse çka ka bërë? Ai nuk ka lënë rrugë pa shtru, na ka bërë me ujë, me gjithë të mirat çka i përket një qyteti. Në ka bon qytetore, në shka s'kim pas kur, s'po di, më t'i përmend mirat. Kurse Jakub Krasniqi, po ashtu qytetar nga kjo komun, lavdëron punën e qeverisjes së PDK-s, duke thënë se asnjë kryetar deri më tani nuk ka punuar më shumë se sa Sokol Bashota. Me punën e tini jemë shumë të kënaqshëm. Arsye pse? Ka punu rrugë, ka punu kanalizime, ka punu rrekën aty, onë nuk di qëllë kryetar kishtë edhe qësion partit tina, PDK-e, nuk ditë të dhe kryetarë kështë të mujtë me punu ma mjësë. Papënësi ishe normale, papënësi është se gjithkonë, që konë klinë, gjithkonë, kuptohet, e pështirë më artit e puna, pa pas lidhe, pa pas të të dikonë, të përveni punës më në smarë. Nuk asë qaqë e theksu me shkolla, së pas lidhe familjarë në pas. Për Angelina Selitaj, në komunën e Klinës asgjë nuk është në rregull. Ajo thot se nuk kanë ujë të pishëm, duke shtuar se pluhuri ka kapluar këtë komunë pasi që rrugët nuk pastrohen asnjëherë. Në aspektin infrastrukturor, sa shfrytëzojmë na qytetarët, mas pari jena në mes liliqeve, pluhni na myti. Do të thot, kur smahet men që janë la ose pastru rrugët e qytetit Klinës. E para, rrugë dytësore janë lëmë krejtë. Që kjo është situata infrastrukturër në klinë? Ka, sa të du shka. Për shemëm, shka s'ka problem këtu. Po,
s'ka parking. E para. S'ka ujt pishëm. E dyta. Qëto janë problemet e qytetarëve. Për vitin 2016 në këtë komunë janë parapar shumë projekte që të finalizohen, duke filluar nga ndërtimi i sheshit në qytet, ndërtimi i trotuareve, ndërtimi i kanalit për ujitje në Kryshev të Madhe, ndërtimi i kanalit për ujitje në Gremnik, ndërtimi i shkollës në Kopoz, në Përçev e në Jashanic, po ashtu është parapar edhe asfaltimi i rrugës në Kërnic, ujësjellësi në fshatin Qabeq, kanalizimi në Gjurgjevek të Vogël dhe të Madh e projekte të tjera. Shikues të nderuar, pam se çfarë mendojnë opozita dhe çfarë mendojnë qytetarët në komunën e Klinës. Ndërkohë ju qytetarët e Klinës ju mbetet juve të zgjedhni të votoni në zgjedhjet tashme se kush do t'ju përfaqësoj, kush do t'i mbajë me shumë premtimet. Do të thonë vota është e shajtë dhe ju duhet mendoni secilin nga ne se kujt, se kë po e votojmë dhe të kërkojmë llogaridhënien në çdo moment për atyre se cilëve ne ju japim votën. E si që thashtë edhe në hyrje, jemi mësuar që më shumë se 10 muaj që gjithdo javët kemi kryetarët komunës, po thuj se ne kemi arë në fund të ciklit të emisioneve me kryetarët komunës, deri në fund të ciklit të emisioneve për këtë vit, ne në gjithdo të premte do të flasim me ekspertë ndryshme të lamive të ndryshme cilat do të flasim ekskluzivisht për punët në nivellet komunale, se çfarë duhet ndryshojnë në komuna, çfarë duhet kompetenca tjera të kenë kryetarët e komunës, për çfarë duhet përdorur tokat në kuvendet komunale, atë mund komuna që këto toka të shfrytëzojë për zhvillim ekonomik dhe çështjet e tjera të cilat ndërlidhen me zhvillimin ekonomik nëpër komuna. Pra, me kaq e përfundoj emisionin për sonte, duke ju ftuar që të shihemi prapë të hënën me mysafirin e ftuar zotin Kujtim Dobruna, i cili është udhëheqës i zyrës ose nismës për zhvillim ekonomik në Vjenë, me cilin do të flasim për problemet dhe përparësitë të cilat kanë investitorët për të investuar në Kosovë. Deri atëherë, mirëmbrëmje.